Mirë mrama, mirë mrama. Po, mirë mrama, përshëndetje. Pak jom lodh, t'ulna menjëherë. A di sa po më vjen mirë qështu kur pi gjoj shkamat që pi qetni mu ul? Po, për të sa, Po t'i ndreqin ty se je po të dhem një kamjo, një E dorë, din një këta, diçka. e din këta, Miki e din, Melësi e din, Naimi e din, që këtë kam, unë e kam. Po, jo, kjo, Rabat kjo, e jo i kam. dhem kama, jo dy një ditë kam i dhim, pe din të. Sigurisht. Kish ja ka nis pjesë Qysh pjesë. ja ka nis pjesë, pjesë, s'di Po tash asë. edhe kjeri kur të prishet, nuk prishet krejt për njëherë, po pjesë pjesë. Po, dhe, jo, Apo? jo, po mire ki, E. ka dal dale. E po atë le t'janë rrojnë pjesët. Po duhet, po duhet, janë duhet. Se po. Këtë na herë në Fushë Kosovë, thëshin me shku me ndru kryte, diçka, po tash s'ka mo. S'ka mo, ja, ja. Ne, hyrë. Çka Po he? mirë që të prita e që erdhe bojnë Allah, se po është që diçka s'ke në për të. Pa le, po është zotin se e mora kitë burrin tem, ta shkojna në katun, a din se tash Po. pranvera, e jo vikendeve shkojna herë me shoqni, herë me familje, na jem të di çfarë ne ja bëjnë atje. Po. Jo reshtil, jo flia, jo sene, tash e ta fshina pak, bile le të është paq. He, se të pas ka bo nervoz, kallëzëm çka u bo, tha na i sena? U fulliron ti në nonës. Fulliron? E t'ja kom në tërë të mirë, t'ja kom tërë. Jo, bëll mirë, unë u mënova mja tërti temit, ma tërti ky mue. E thash, i zemër, apo më kallëzën diçka? Qysh kishe jetu pa mu, he? Po, U nal, po. edhe kishë po menon, aty dy sahat unë e pret aty. Po mëre, kisha jetu ma lirë. Ma lirë. Ma lirë! Po, e mita unë. Shkum në ngatën, kërën e pi thom, ish bo dejka krejt, gjungëll ish bo aty. Po, Pa bëj tash, dil tash kësi të pak që ty, na din. po. Kuraj, i smut, po më dhem këtë, po më dhem këtë, diqa, i dërmum, nuk moj aku ku po des. E të mu ka kujtu ajo këshia për boll që kom. Po, E të shkoj të ajo, të lës. Allah i lë, thash, apo del, thash, veç pak, thash, mu rrezit, thash, ti në balkon tonin. Po mëri, tha, deshta me dol. E të kthena të shtëpia, kur fërt këshikja del në balkon, në bikine, mu rrezit një, dy, tre sahat. Te kishe po ti fullirontin. Dy sahat e gjysë në em ka kosit kur panol. Si me po gjatë i si tjeta? E, jo, po, valla. Ja, mas një unë i kishe e mirë po bona. Jo vëlla s'po bona heq mo. Bile heq s'do mu ba, as palla nuk po m'han. Ja, unë u bëjsha kishe e mirë, se nga ti të kallzoj. Ha, He në mulo, Po. me kitemin. po. Marrë me thona, dim po tash qe. He në mulo e sene. Edhe unë po që pja bëj i zemër. Që kum ki bë qka dush. Tranëm, bëm diçka, tranëm. Po. A din qa boni? Ha. Ma nali ujnë në nxit. Ai dhe po ka tranu. Pa sha triste. Kejt ndranoj. Ky jemi. Kishe i meqëm, a pe din? Po? Fort është i meqëm ky. I ka do shok që i kanë dashnore. Po. Unë e shpesh herë, a din në ngutsha, kështu tash ky për një herë, a din, ky mençuria dhe me kun jam qas namoz, qas jam i mirë. Tha, kur qysh tha nuk muj tha mi kuptu, këta burra tha që kanë dashnore. Thash, pse s'un i kupton këta burra që kanë dashnore? Tha, po a din ti që seni ma i vështirë është, kur ndosh me dashnoren, ta mi kallzu grus për çka tu ka rrit rruga. Shka e bo këta burra? Hade? Që ti ky jemi, qa po më Ha. thet? He. Tha i zemër, tha, qa kishe bo, mu do unë, me thonë që po do na pitije. Po. Kur gjo? Kisha qitë në gazet. Po dhe E qa kishe shkru? Vërimi nesër në ora 10. Neve na të qitë aty të bo gati, erdhë kunati me na po. Po? Veç me na pa qa po bojna, din. Kur hin mrena, këtë e kish marrë në zimë, në zimë, se ngrelicën. Po. E kish marrë e t'ja kish rrasë qëtu. A e kalli kunotin, a e përzhiti, kejt a e veç. Bëjke kështu, fekjeki xhemperin, E pse kishe? Dikur u kthy, tha, qa po bën? Tha, po provoj, tha, fizik. Për çka, tha, po çfarë fizike? Po tha organizma, tha trupa, tha, prej nxehti, tha, zgjanohen, shlirohen e krejt. Tha, e prej ftofti, tha, ngushtohen, tkurren e krejt. Tha, e që, tha, unë e pe provoj, kjo e pavi që s'o kërka heq, kjo, e vden, budall sa dush, kqyri, aha, tha, e kua, tha, hyra, Që tha hyra tha në frizhider, se tha jo po provon. Dhe me strash, a? Strash. Edhe merre me men ti. Do, kur jena shku në aty, Po? po dalim na me bë do foto, dhe në Po. për boshqe. Pi bojna foto nalt e poshte, kejtë dhe tash unë hatri tina, më dhe kisha mi abo pak qefin. Pa, pra. Po ja bëj thash, zemër për thash, a ka naj farë poze, naj diçka aty, që del njëri e merr fotografin, mu fotografu e del, nuk del shumë i trash, a del del ma si. Ma dapt. Po tha, ka, ka tha poza, sa dush, ka tha He. mënyra. Tash cila, ta shko tha fotografoj në rengen. Për pa pesh. Dhe me strash, a? Dhe? E, Jo, po. Ngo, E, po ma bën. çka? Tha, zemër, tha, e kishe fol tradhtin, A e kështë fol a e tradhtin? kishe fol tradhtin. Po? Tash po mëre, po qysh si kisha fol tradhtin? E rahmetlis duhet krejt mi a fol. Buri i dën vetëm dy gjana në jetë. He. Rrezikun edhe lojën. Për atë ai ka zgjedhur femrën ta ketë si lojën e tij më të rrezikshme, ka thonë Nietzsche. Ah! Qy po ecë, natën e mirë tënde, natën e mirë. Qarta. Shkon tek Park Residence, tek Berisha Group dhe do ta kesh. E kush na zbukuron? E kush na bën të bukur? E kush na grimos? Ka një herë veç ja drejtoj fytyrën ma kallajit, vësh, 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 po del mirë në fund, atë kështu. Agonita Hair, Agonita Sogojeva! Agonita faleminderit shumë, e gjeni në Fushë Kosovë dhe në rrjetet sociale tek Agonita Hair. Ë, Vetë ju më vesh në em, s'ka A vetë je vesh, a? A s'ka publicitet, a? Po dhe të pash veshun dhe mirë kjo është. Faleminderit, shyqyr që më pe. Hey. Pa t'vet, shyqyr që më pe, pa t'vet. Se ka njëherë po duna me pyt në em, apo do këna mirë. A, Në, në realitet unë tu habit shpesh të të shiku kështu komplet dhe kam kriju atë figurën time edhe nuk t'i kom pa dhëmë sa bukur po të shkëlqejkan. A, Që i ka këto- realizuar këto do të Ada ndalemi Dance. Pak, po, sepse do doja ta falenderoja doktorin, zotrion Agron Bytyqin, bashkë me doktoreshën zonjën e tij, Diturie Bytyqi, të cilët i gjeni në Fushë Kosovë. Mirë A me shkon. majtë që të buzëqeshim tash? Mirë shkon edhe unë një ditë me buzëqesh me dhëmb kaq të bukur. Ej, do të kemi shumë çka sonte, po mos harrojmë. Janë këtu ato që për çdo javë na sjellin humorin, alegorinë, metaforën e gjëra të bukura që na bëjnë me qesh, ë asnjëherë s'na bëjnë për të qarë, edhe kur kanë vështirësitë e tyre. Bash me të thonë me ta qka, po. Që e të që ajo metafora. Me, me ta qka, me ta pru këtu, Teuten dhe Kulen!